Në një garë për dominimin global të teknologjisë gjusë përquese, një treg me vlerë gjusëm trilion dolar, janë përshirë kompani dhe vendet e përparuara teknologjikisht. Kina është e gatshme të investoj në mikroqipet e generatës arshme, pavërsisht kufizimeve të shteteve të bashkurat Amerikës. Deri në vitin 2024, produsit kërësor të vendit pritë të lanqojnë procesor për telefonat inteligent avancuar, të pa prekur nga përpjekja e Washingtonit për të kufizuar në mënyrë drastike aksesin e tyre tek gjysmë përçuesit vital dhe teknologjinë e tyre të prodhimit. Të ndihmuar nga subvencionet bujare, gjigantët e Kinës po rrisin kapacitetin e prodhimit pavarësisht shqetësimeve për mbi furnizim. Kapaciteti i prodhimit të çipave të vendit do të rritet me 60% në 3 vite të ardhshëm dhe mund të dyfishohet brenda 5 viteve, vlerësojnë analistët. Me qënë se kufizimet përëndimore në eksportet e pajisive në Kinë në nënkuptojnë se vendin nuk mund të përdoj qipat më të avancuar të procesorve, pjesa më e madhe këti përdojimi do të jenë qipa bazë të procesorve të cilët përdorin gjërësish në makina, madhra, shtëpijake dhe pajisje të konsumit. Gjigandi Kines Smik përdojsi më e madhe qipave të dragoj të kush, ka montuar linjat e reja përdojimi gjusë më përquas në Shangaj, me sënimin për të përduar në mas qipat e firmës e Huawei. Planjë është pjesë për e përpjekes e Pekinit për të bëri vetë mjaftuashëm pas vendimit të administratës Biden në të torë për të ngrirë eksportet e pajisjeve të avancuara të përdimit të qipave, duke përmendur shqecimit e sigurisë komptare. Në këto kontekst, shtetet e bashkurat e Amerikës përpunojnë gjithashtu me Olandën dhe Japonin për të blokuar aksesin e Kines në tregun e gjysmë për Prej dekadash prodhuesit e çipave janë përpjekur të bëjnë produkte gjithnjë më kompakte që do të thotë se sa më të vegjël të jenë transistorët në një çip, aq më ulët është konsumi tyre i energjisë dhe aq më e madhe shpejtësia tyre. Pika e ardhshme konsiderohet të jenë çipat e metodës së prodhimit 2 nanometër që pritet të mbizotrojnë në vitet e ardhshëm, duke fuqizuar gjeneratën e smartphoneve, qendrave të të dhënave dhe inteligjencës artificiale. Lëvizja për të krijuar çipa më të avancuar me gjithatë nënkupton kostoshtesë.